নাম্বার বেচে ও বেলো বার পাঁচ বেচে বেচে নো সাতের দম প্রফাসিস্তা এ মন বেশ ও সকস পেসে তো প্রে জাসিনানি বিয়েশ কুন গা ক্রোই থাত ইয়া দে পা কেরা দন Erdi or bir. A ver, nam bautu. O si e ortrim? Mir. Kujtë është kjo djalë, Gjabra? I Sinan tatës, i Sinanit. A, e shikon? Jo rrit djalë i Sinanit, i bëkra. Si e, mërë, Vela? Mir. Ikën fashistët? Jo, po kontrolloj lagjën e poshtme. Kush do jetë ai qenë që në traton? E shikon ti? Mos kishim ikur me kohë, kej do ta kishim punën. Hajtë në citojnë të lajmërojmë shokët. Merë një dhe këto. Mi dhe nëna. Falemderit, Vela. Vdek i fashizmit. Liri po për pafshim. Miru pafshim. Baba, ku do shkojnë të një ata? Cilës? Unë i pash, u fola, u dhash edhe bukër. Po ti me nënën gjithmonë më bani sekrete. Dhe nëna më tha se do t'a sillnja për ty. Pse se kuptojnë që një njëri se atër... Ajo ishte për partizanë. E, Velo Gjani. Opa. Kur i sole këto, baba? Sot i sova. Tufa do nashtohet, Velo. Je, kujtesh kjo? E more, kujtesh? Po qa buri e ti ku nuk e di se e kujtesh kjo këmbor? Po kjo? E kujtesh? E dashi për qor? E dija vet. Mos u mërzit, Velo. Kështu e kanë këto punë. Mua më besuan shokët e plagosur, por këte i vërtitën fashist, prandaj edhe ikën ata. Po të kishe ardhur më shpet, do t'i kishe parë më mirë. Së shpeti, do të qiko shumë partizan, Velo. Do t'marë me vete, që qojmë bukë bashkë. Vërtet? Vërtet, baba? Të ja fjallën, Velo. Babaj ty t'ka kra. T'ka edhe shok. Ti tani u rite, u bëre burë. Këtë, kujtë t'ja valë? Qënë gjitë më të vogël, baba? Po, Velo. Kush është aty? Ku i ke partizanët o Sinan tata? Partizanët? Për cilit partizanë e ke lafë? Mërë poneri ato, mos më pejsi kush t'i gjeti. Sa erë të kemi thënë të mos përzijesh me farin e likë. Po t'i shtë mbushet koka, prapë në të nërë gjithëron. Shko brenda ti. Ama ti e Bastriaga. Dre, dre. Qenë kënë ziri terja i vrarën. Po dhe ne sa erë të kemi dalë borgjit që të eqish dorë nga trahtia se se kemirë. Pak ta fjallët, ku i ke partizanët? Falë! Ja te kike, malit, e ci ka po që i zoti. Baba! Velo. Qa ke, baba? Baba! Mirë. Falë, baba!
Velo. Gianni. Papà! Papà! Qui dorm, shiko. E qa zogu, ma shiko. Se kemi qen sa i mirë, me sa i mirë. Shiko si është. I, pse lëshove, ma? Pa provu e njerë të rishë në la. Qa i që diqë në këvele. Që është bërë këshu këvelo? Po këtë shpati, pse e lëshoj? Thank you.
tek shakur e mbet shakur mur po pleu bëf shapo sta murahagun. Mirëmbrëma të keqen. E shkreta valide. Sos buri që e latre, e sos kjo djallë që si përmblidhet në shtëpi. Lëre. Nën, erdi Velua! E po ku ishe more birë se në nëzirose? Kam gjithë ditën që e kërkoj dhe ja tani më lidhe të shpi. Takoj miqtë. Mirë se ardhë. Mirë se të gjej, më velo djali. Si e Velo? Mirë. Mirë se në ardhë. Mirë se të gjetëm, Velo. Hajde ngrohu, Velo, hajde. Jo, së rritu. Ma hajde që. Hajde që, gjatë. Mirë. Pse ikëm të Velo në dhe qau pra për ty? Nuk do t'ikë më Velo, ajo. E, më komisar, mire ka thënë një grua kur i vdi që shoqi. Që me zumali në në vete për atë burin me derte. Po kur zumali në në vete një fmi qenka që qenka. Hadhe ti. Nuk ma hajë. Po ti s'ke ngrën gjithë ditën, më rebirë. Po nuk ma hajë, këmina. Bela. Ti e di Shqipëria është e vogël. Po malit i ka pa numër. Gjithë njerëzit e mirë i mbajnë me hirë ato. Ti këte e di. Po mbajnë me pa hirë dhe hasë minerit e ardhur nga deti me vapor. Po mbajnë dhe atë fare në keqe të traftarve. Ata që nga vrasin anë. Po ti mosë mërzit, Velo. Mosë mërzit. Partizanët po ja marrin anë. Tani se jeni lodhur. Ka dhe në këtu këta? Vërë. Po ti do plesh në partizana? Në kam gjysh prana. Do të regoj sa të duash. Hajde. A vash? Na dhe kapelen. Hajde. Hopa. Shega. E më në kapelin. Bej dritë partizana. Pra në kapelin dale, Samaru. Në të në mi. Në të në mi. Meri komisar. Falem në rritë. U gdifë që shëndosh. Në atë në e minë. Po kanon pati zani. Se zëkolla gjumë ti me motë. Natën e mirë, Bela. Natën e mirë.
Комисар, то да ви е дома. Пънанен, матрат, куда ти лиш? А то ти ткам пред мат. И дуеш не нас нещи. Но на ка, матрат, рите на то е да памо. Веде хаку и си нам таде смерят пат. Юр, комисар, а як му такон муа, де нук я фадася шест нирют. По е кам аку не бабай то, комисар. А ти му се мързит, бревеля. Се хаку не си нам таде с до тамарим не се спан. Haku në Sinani dhe të gjithë popullit fukara dhe të amarim. Bëj durin, Vela. Sa vjeç e ti? 12. Ti, Vela, je bari dhe e di mirë se shelegët s'bëhen desh me pahirë. Ja, koma i vogël. Unë i vogël? Po më prefshinduar gjenërës, po s'jesh i zoti t'ja marë haku në babajt. U bëfsha lypës. Po u bëfësha i qore dalë qarukve, po qëfar të të them tjetur unë ty? Po mua më djek gjani, o komisar. Po mali nuk është për ty, bre besom. E, ca dinë, ca se dinë atë punë. E po prindet të amare, mira të amare sa të dalë këtë dimër. Se sa do i forë që ti esh, nuk mund të dalësh dhe zbathur e gjvesur si shokët. Ja prit, sa të dalë gjithë i rrje dhe... E le pa gjumë komisarin, velo. Fli dhe lafosu mesin me dhjë, ditë e re në fakere. E, shulleu në dje thuaj në no, prit gomar të bibar. Velo, tur pa to që thua. Pijem është po nuk do la mali, ti mara kun babajt. Velo. Të japë fjallë në Behar e janë qëtë. Të shikosh postë mërë. Fjallë burë, jo komisar? Gjalla vdeku në Behar do të pishemi në malë. Vao është zeza vao, po si do ikni pa një glenë këtë qumë është mërë e birë. Merët keqen se është ngrotë, ta njësa po e nëzora. Ja pris njësa ti mjerë. Jo, në njo, lere për qili minë. Mili, në mili. Ti ta partizane, prit të pu. Po pse ke dalë këshu me gëzime se do të ftohesh? Hajde, Gjan. Na portokallën ta falë aty. Faleminderit. Do ta përcjellësh partizanën ti? Po. Po pse nxitoni, more birë, ja i mola. Në të kiqë. Miru pafshim. Të vish prapë? Aha. U dhe mbarë birë. Miru pafshim, nën. Miru pafshim, nën. Mirar që, komisar. Dove qo velo me dhenë, svete veloja me dhenë, do kaptojë në obrentë, të bije dhije dhe dhenë. E di ku ti këndohet kjo këndë? Gjushitim. Deri për të i detit shkoj gjyshu jytë për të siguruar shtëpin me bukë. E jo më të mos vishti në male tona që pa numër i kemi. Vdekje fashizmit. Liri popullit. Dhe miru gjë që amalit. Mirarç.
Ropsho Gjago që mi ndihmon Velos. Ska gjë më i valide, ska gjë. Na, pipa këta. Puna mba? Mbarpaq. Mbarpaq, fato. Pi edhe ti bi. Në valide do vi Velos sot për gru? Iku me gurin birë, atje do t'a gjeni. Mirë mëgjes, Djeva. Mëgjes, Gjamusa. E Velo, a bërë në ta? Bërë atë, a bërë. Velo në dimon dhe balua. Edhe pak bish, Sabrita, mamë. Erdi, erdi, nëno. Bar pa shërbirë, i nëzora dhe në të velo. I nëzora, i nëzora. Ajtë bar e këzuar. Falemderi. E velo. Puna më bar. Erdhe velo biri. Gjabro, i mban dhe këto dhënë të mija? Mblidhën nga një pikës që më shpër nënën dhe motrat. Unë do të shkojtë e partizanat. Se më zuri gjethi. Po je akoma i vogël, Orbi. Po mua më pret komisari, Gjabro. Nënës i ke marrë le? E di, nëna, e di. Ja, ke dhe balon, di më dhe i. Hajmë beqime shëndet. Arqë me shëndet e me ndërë orë birë.
Po ikëm, Velo. Po ikëm e që. Miru pafshim. I kodi mrirë dëri, okoh, mi ledhen të, mi ledhen vetëm të stëni, okoh, se të priste komisari, okoh, lole velo, Lole velo partizani, oh, oh. Baban me ta? Jo, jo. Po një komisar dhe një partizane që kanë ishani këtu ke parë? Ku di unë shkreta? Komisare, komandant ka shumë. Ku di unë varfra? Po ti ku do t'i gjesh tani morbir? Nuk e ku i gjen. Hajde. Jo, jo, nono. E kam rrugën këte. E o, balo. E pesë është bënë fashistat. Këthe u morbirë, nuk lënë të kalosh. Nuk lënë të kalosh, jo. Të provoj një. Ej, Quni, ku shkon ti? Te Gjyshi. Sot nuk ka kalim. Po, në shkoj te Gjyshi, e kam supsëmu. Aja, e largohu që këtej. Largohu që këtej, marsh! O djalo! Që deshëm italian nga ty? Hish, kalova posto blokun pale. Qiti bari? Ku e diti që unë jam bari? Po ty vetëm dhënë të mëngojnë. Nga jeti, nga mërçka, ka italian atje. Kam frikë të vinë gjenë në fshatin tim ato. Ohu, a ish lartë male. Shqipëria është e vogël, por male ti ka pa numër. Gjithë njerëzit e mirë i mban me irë. Ti e di, por mbaj me pa irë edhe asmi. Ikë për ti, ikë më lere mundon tim. Ikë. Ri mundon, ri. Aha, se pasë që këtu qenin. Po pse? Trazavac i malë që janë ka. Trazavac, trazavac, ashtu është. Po është i mënë qura ma. Ja shikojë ti tani, ma e pa krabër? Balo shko mere. Hajde, sile. E peqa balo ka munë. Të lumë. Hajde ti. Hej, pse ikën më? Na mori bari, pri përpojnë dhe munë në tim. Po që bërë o kadri, ne për pak do të njësëshim. E zi kalova qafën. Po kjo djali, ju t'jeshtë. Jo, kjo është djali i Sinan Tatës që vranë fashistët në tyrë të dimrit. E gjeta rrugës. Pa? Kemi ndonjë lajmë nga fshati? Jo, jo. Po ashtu kam një punë me komisari. Mimi, haj. Oh, how are you? Yes, sir. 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 Yes, sir
Velua, po ti nga da dole këtu? Si e? Mirë. Gjani motrës, nana si është? Mirë, po kam arru të takoj komisari. Mirë, mirë, hajde. Balo, dëgjon, ti do rish këtu. Të merin materialet, të merin e tipet fund. Shoku komandant, na ka ardhur një djalë, Velua i Sinan Tatës, kërkon komisarin. Komisari i ka dhënë fjallën që ta marë partizan sa dalë gjethi. Erdha për haku në babajt, dhënë t'i lashë në stanë me shokët, të pikojt sa qumë është për nonën dhe kocet. Unë prisa që të vinde Beari, po kjo dimri si vjetëm qesa për 100 dimra bashkë. Ashtu, ashtu. Po komisara Zemi nuk shme ne more birë. Se i thua ti, ka vajtu të ngrerë qetat të tjera me partizan maleve të lungjit. More vesh, mora thuaj. Po me qenë se të pas ka dhëmbesin komisari, unë fjallën e tja nuk e shkel. Kështu i mirë se të na vishë në qetën tonë more trim. Po i thua ti, unë pushkë nuk kam të tja. Po ja, shikoj partizant me radhë. Po gjete një pushkë të tepërt mere, allahu të qoftë. Këtë të tepërt nuk u ka. Ti e qoban, thua. Edhe unë qoban jam. Qoban kam qenë, se tani jam partizan. Po aqë sa qka qoban pa biçak, aqë ka dhe partizan pa pushkë, pa gjepanethe mund. Po ti rritu dhe ca. Shko siguro pushkën, pas e bujrë më qetë, unë kështu mendoj. Sa prakun e Sinan vëllajt, Jaku pëta thamun bani i dukës, se teje për teje kemi marë. Nisem i shok. Petro, nxjerr djalin gjeni qafe kolemit. Shoku komandant, ta përcjell dhe unë? Përcjellem. Takohemi te limedia e pishës. Hajde balotiki. Po ti mos u mërzito, Velo, se një pushkë do t'a gjesh. E ku gjendet pushku i këmbë? Edhe ky shina duaj. Velo, biri këtej nga stanet e Valbufit, sa rrugës ka fashist. Meri këta. Jo, jo. Meri, meri. Meri pra? Na. Na dhe këta. Miru pafshin. Miru pafshin. Vdekje fashizmi. Liri popullit. Liri popullit. Ata në rrugë në nërë. Kyrë vëllan, babi. Berë ziu ti si që nge lagur e bërqu. Po të rishur, se branda se flabeu, a i bali balistave. Që eta e ti kam bushu fshatin sonde. Shpet aty, moj! Asgjo, një fëmije ka zënata në rrugë. Baj që, qka ti le ashtu? Që e njim leku ndjen ujku. Po ikë në nërë. Si ti dalë për para gjatë bravës, sa rëndë që më vje.
Më mirë mos këtem fare në stanë. Tha se nga kishe rënë ujku, nga që nga këthyrë Velua. Po ku tjetë, valla? Velo! O, Velo! Thua të mos e kënë batur fjallën komisari Velos? Jo, komisari ishë buri besës, po ku që di se shkanë njarë. Ate e do e këthyrë Velua që si ka gjetur. Velo! O, Velo! Velua është tamam djalë për të marrë hakë. Është nga ta që u pje dolia dhe u këndohet kanga. Po pse nuk po duket? Eh? Velo! Hajde. Velo, o Velo, zjo u birë, zjo. Gre, hajtë. Velo, hajtë me ne e birë, hajtë. Ho. Velo, ha buk bir, ha. Kam gram. Isha tek partizana. Ha. Nuk më qasë. Partizan të mbajnë fjallën, Velo. Po që do, zgjeta të që më duj mua, komisarin. Në vëndin e ti ishte bani dukës, a i më thaj gjej një pushk, rritu dhe ca dhe bujrum në qëtë. Po ku ta gjej pushkën unë? E dish do bjun gjabra, do dale do t'i shes ato pesa nga dhe që ble dhe rinë, dhe gjalla vdekur do t'a ble një pushk, se sa do t'a kërë marakun partizanat, ata të litë kanë vraraj shumë njerës dhe kanë vjeguraj shumë shtëpi, sa që dhe unë kam i sëntime. Ashtu është birë, ashtu. Po flit është i Velo, flit. Bani i Dukës ka bërë hiletë vjetër për të shpëtuar jetën e Velo Trimit. Ku që di? Po Velua ka fjallën e komisarit. A i bani i Dukës, ndofta do t'a pjek e t'a bëj burë parakoj, që i thot e gjej pushk vetë. Po është akoma kërti, mori, shkreti. Letë rritit e të burrojt edhe capa. Kako, kako, dali malit. Burrat s'matën me moshën që kanë, po me vëmat e tyre. Aha. Si shduket të beharë, të të mbetën vetë në dhe unë.
Baba! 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 Ne dedi? Ne? Velo? Şikayet. Puşka! Puşka! Nesir! Nesir! Eşi koyayım ne sıktı bunu? Flitör! Flitör! Oh! Oh! Okay. Hoş kötü masa duru buraya açtı. Velo, të gjemë pushkë. Me që, po ku du më gjesh pushkën? Të japë do grantë time që ma la babaj tër vitë. Kur të vrasësh asmen dhe të gjesh pushkën tënde, të ma kthesh ma përsëri. Se në pasë e deri atëri ndrit dhe unë disa ale, dhe bëhem gati dal malit me shok. Ti kam falur dhëndë, halal i paqë. Jo, jo, se ke nën dhe motra. Pashtu si e lam. Kur të gjesh si pushkën tënde, të ma kthesh ma përsëri. Do t'i falë, pa edhe pushkën do t'a japë, sa të kem timen. Jo, jo. Si unë ti. Po ju që bëni eshtu? Ajt, bini flini. Bini flini se ka akoma natë, po, ha? Ja dhe pak o balo dhe arritëm. Komisara Zemi me siguri do t'i ke ngritur qëta dhe do e t'këthyr. Po tani që kemi pushkën, pa tjetër që do na pranojnë. Balo t'i arim, se akte rëtull do jenë. Oh,
birë greu. Të keqen. Komisare ra, po joj një e dy, po 50 qëta tjera ngritjeri. Tani e di vetun o komandant, si do t'a marim hapun, edhe të komisari. Do t'ja marim, o Vela Gjani, do t'ja marim. Po ti duhet kthehesh përsëri në fshat, se atje na duhesh më shumë. Do t'na sjell Shabere, si t'na sjellte Sinan vëllai. Po në gjitha pushkët time, pse t'i iki? Po jo more Shaban vëllai, jo. Jo more i ruar. Se kjo luft nuk po kërsen kapedan, e jo më kalamant. Jor, jo, si ki unë si kur shtë bet. Po djo këtu dhe djo. Tiritu dhe ca. Pa lufta nuk mbaron, as sot, as edhe mot. Dhe ne prap këtu do t'jemi. Si ki unë dhe vate kjo pun. Je i vogël o velo, prandaj së pranon komandanti. Po tiritu të dy plëmbë o velo. Sa të kalosh pushkën dhe pastaj e janë qëtë. Toko djema, për trimat qëric. Nuk rritë ndotëm për një ditë, për një javë, as për një muaj, as për një vit dy pëllëm unë o balot. Se dhe shëllë e gëtë janë gje e gjallë, dhe rritë e shpejt, nuk ma dhënë do të kështu, tak fak, sa do që e bërë të njëmë të japësh. Ata duan që të jemë dy pëllë më i masë e pushka. Rritu ti pa të presim, do me thënë, mos u mërziti që vritë e mine për të mordu. Regullosh të gjitha punët, hajde. Balo, ja këtu do të kapësh, mire, ja këtu. Hajde tani, sil mamu. Po jo mo, Balo, hajde këtu. Unë të thash njërë, ja këtu do të kapësh. Hajde, mere, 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 Balo. Aty, aty, Balo, pashdo. Vazhdo! Edhe pak! U lodhëm sot, e? Hajde vazhdojmë dhe pak! Atje! Shko! Mere! Hajde dhe mbashk, hajde! Kape! Vazhdo, vazhdo! Rofsh, o balo! Rofsh ti!
Letë më shpëtoj patis ka qovë dhe duqes. Sot a i që vretas mi mbet bur, dhe buri nuk e këthen do të nga rruga e malit. Këndoni këtë këngë. Keni ndonjë velo ju? Jo. Thonë që është një velo andelar që ka ngritur këtë këngë. Po ti ku e ke dëgjuar? E këndon në një bari, nga të stanët e Këndrevicës. Hajde, Balo, hajde. Do rish vetëm tani. O, Balo. O, që ban, do më mbash pak balon tim? Lëre po të ri, se e mbajun. Ri, Balo, ri. Kur do vishë amarosh? Kur të sillim lirin. Miro pafshë.